Ky handicap ka filluar që me dy formacionet e para politike në vitin 20, Partin Popullore dhe Partin Përparimtare, metamorfozën e tyre dhe mënyrën se si ata përballeshin me të vërtetën dhe narracionin që ngritën. Kjo u bë me ballin kombëtar, me legalitetin, me komunistët, të cilët tan paradoksalisht njerëzit nuk arrin të kuptojnë që lufta nacional shqiptare ka pasur vetëm 3% komunist në pjesën statistikore, ndërkohë që po dëgjosh narracion tani thonë që të kuqt dhe komunistët. Edhe Enver Hoxha vetë nuk e kuptonte marksizmin, përveç dy ideologëve që kishte në atë kohë, që kishin ardhur nga Rusia dhe që përfunduan keq, dhe ata njerëz e ndihmuan Enver Hoxhën për fatin e keq. Ashtu po ndodhet tani. Në sensin, ne nuk e themi realisht vitin 90, kush e solli, si erdhi vitin 90, si ka ndodhur metamorfozat këne. Kam dëgjuar një gjë që më ka bërë çudi. Ja, Djamalia ka thënë e prurja zë Hajdari, ka thënë me dy gishtë. Jo, jo, s'kam zënë. Jo, po dëgjoj trenin pak, po dëgjoj bëjnim në vëmëndje se pikërisht është kjo. Mos balafakimi raporti me të vërtetën që na ka thënë në këtë pikë, se pikërisht është manipuluar viti 90 dhe ne nuk pranojmë dhe mbrëm, që ka lë fjalën deri se kam dëgjuar çift, dëgjoj deri më shumë për të. Brëm, dëgjoja në një emision pa efekt. Se dhjo që thote partia demokratike që prunit demokratit, partia që prunit lirit, partia që lirojt burgosët, gjëra që nuk janë vërteta. Po pse? Se dhendje dhe dhjo e thot, sepse dhendje është tjetë e këti grupit djarët dhe bashkëpuntorëve dhe njerëzve që u futën nga regjimi për të kriju kulturën të politikë. Ta pas kanë hejtë trunin, shkurt Muhabedit, ti pas kanë futë dzidzat di. Po jo, po këtë, dhjo, për vazhdur benin, këto të ngacmojnë vetë, nuk është puna që du të ngacmojnë. Këto të ngacmojnë vetë, sepse të pak të nëtheshin, gjoja më një. Sepse ne, dinë që ka arë bëjnë, unë jemi dinë në Tiranë, ti jemi në midi Tiranë, pak në Tiranë në njofim, e dinë kush ishen ato 5 vetë që kishë një loj disident, të akta ishte e mundur atë. Këto të shina dali, ne i timi, dinë historinë, këto nuk janë gjendje të balafaqojnë me të vërtetën e vetë. Shkojnë në lanë, autoritetin e dozirët mërë një vërtetim që nuk kanë pasë punë me sigurin e shtetë. Kaj, pare fjerë, që nëse bëjmë? Në gjitha këto akuza. Që nuk e bëjmë? Gjëja më e thjeshtë. I kënë gazetari, i kënë politikë, i kënë media. Po ta shqit nga bëjmë, këto nuk asha është pak tepër, ju nuk pak tepër, po kjo e ka dëgëtu këtë gjëndje të erikë këtë ti. Vazhdoj, më ka bërë për shtypje dhe unë besoj që Zoti Servet Plume ka një loj stature që nuk mund të gënje. A i sot e kësa dite dhe ka të shkruajtur që partit kanë lindur, ka identifikuar dhe identifikon dhe zyrën ka kanë dalë urdhëresat për të formuar partit.